Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Helena. Jam këtu sepse më është kërkuar të mbaj fjalën hapëse të këtij kongresi si studentja më e re e Akademisë Politike të Partisë Socialiste. Është vërtet një nder i madh dhe një surprizë e madhe. Të jem e sinqert, jam dhirë emocionuar që kur e mora këtë kërkesë edhe nuk më ka zënë gjumi këto ditë, sikur të isha përpara një provimi të vështirë. Kur nuk më janë ndritur gjunjët sa sot, edhe mirë të paktën që po më del edhe zëri. Nuk kam mbajtur ndonjëherë fjalime. Të rinj që kanë mbajtur nga këto fjalime më janë dukur sikur recitojnë e jo sikur flasin. Të më falin se nuk është as pak mungesë respekti kjo që po them. Përkundrazi, mbase ashtu e kanë kongreset edhe konferencat e partive, por unë dua ta shfrytëzoj këtë rast për të folur siç di dhe ju kërkoj ndjes nëse nuk do të flas dot siç duhet. Un jam studente. Studioj informatik në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Vim nga një familje fare zakonshme si shumë familje të tjera në këtë vend. Baba im është punonjës i shërbimeve mbështetëse në një gjykatë. Nëna ime është e papunë. Kam edhe një gjyshe e cila ka qenë mësuese, por tani është në pension e në moshë të thyer. Është sot e kësaj dite një socialiste e flakt dhe e di që është edhe më emocionuar se sa unë që jam këtu sot. Jam e sigur që po të ishte në vendin tim, do t'i gjente më kollaj fjalët për fjalim edhe për këtë kongres. Duke mos patur asnjë alat tjetër përveç dijes, unë kam përfituar edhe një bursë ekselence. Mbase po t'i kisha gjërat gati, nuk do t'isha kaq e etur për të fituar nga çdo minutë, si në shkollë, edhe në punë. Edhe studioj, edhe punoj, sepse ndryshe nuk na del dot llogaria e buxhetit modest familjar. Por fakti që më duhet punoj nuk është diçka e keqe për mua. Përkundrazi, është diçka e cila më ka bërë të kuptoj më mirë vlerën e librave dhe jetës jashtë tyre. Nuk e kisha të lehtë të gjeja kohë për t'u angazhuar dhe për t'u përfshirë në Akademinë Politike të Partisë Socialiste. Kjo gjë sepse mes shkollës e punës, koha e lirë është diçka që unë është një luks të cilin unë realisht nuk e kam. Por politika është një kurioziteti i madh dhe më vete për mua. Nga njëra anë, politika, partitë, e ju politikanët e keni hijen shumë të rëndë. Dukeni shpesh si kur jetoni në një botë tjetër, edhe pse flisni për ditë për këtë botën që jetojmë të gjithë. Një njeri si unë, 19 vjeç, që ndjek politikën dhe partitë tona, në parlament, debate, protesta, gjen aty pak gjëra që të afrohet e shumë gjëra që të largohet. Politika në sy dhe bisedat e bashkëmoshatarëve të mi është diçka e pisët, duket si diçka e pisët. Një punë sherri e zhurmash. Po të shtosh molotovët, ulërimat edhe sherret, duket si një punë e rrezikshme njerëzish me urrejtje për njëri tjetrin. Një fush ku logjika dhe komunikimi normal janë si pika ujë në shkretë të tjerë. Dhe ku përpasoj, nuk merret dot vesh cilat janë meritat e një njeriu për ta çarë rrugën e politikës. Në shkollë duhet të mësosh, në punë duhet punosh, e në politikë duket sikur duhet i harrosh të dyja këto në mënyrë që të kesh sukses. Por, prapse prap, mua nuk më bind dhe nuk më largon përfundimisht nga politika e gjithë kjo pamje kaq shkurajuese. Sepse prapse prap arrita kuptoj që politika nuk është vetëm që kjo gjë që unë shoh si spektatore. Nuk është vetëm çfarë thuhet mbrapsht edhe bëhet keq. Nuk fillon e mbaron tek përplasjet e shëmtuara në parlament apo në përstudio televizive, ku njerëzit duken si të tjetërsuar nga inatet dhe vetëm flasin keq për njëri tjetrin. Politika është ajo që përcakton se çfarë jete jetoj unë, në çfarë shkolle shkoj unë, çfarë rrogë merr sot imat e në çfarë qyteti jetoj unë. Politika është ajo që përcakton çfarë vendi im më ofron dhe sa më bën krenare atë dheu im.
Unë dua të përfshihem në politikë, jo me dojë mos për të bërë politikane, po për të përdorë politikën për të bërë edhe më shumë me njerës që janë si unë. Edhepse të them të drejtën, prindrit e mi janë shumë skeptik se qëfar mund të arri në politikë një vajzë si unë, që vjen nga një familje e thjeshtë, pa mbiemër të njohur, pa pasuri, pa lidhje farifisnore apo partijake të asnjë lloji. Kam shoklase apo edhe njerëz të njohur në lagje, të cilët angazhohen me parti të ndryshme. I kam parë dhe dëgjuar sa kam mundur. Dhe për mua ka vetëm një adresë ku ka shpresë. Dhe ajo është rruga e Partisë Socialiste. Prandaj kur pash thirrjen e hapur për të aplikuar në akademinë politike të kësaj partie, u futa edhe aplikova. As më njihte njëri, as nuk njihja njëri, po fitova dhe mora frym lehtësisht edhe e pashgënjur. Për mua, Partia Socialiste është e vetmja rrugë e arsyeshme. Jo sepse gjyshja ime nuk do mfliste më me gojë po të isha angazhuar në një parti tjetër, por edhe për një sër arsyesh të tjera. Për ata që nuk e njojnë, informatika që unë e studioj me kaq pasion, është një disiplinë e cila kërkon një qasje shumë analitike e shumë matematike. Një qasje që të kërkon të analizosh sakt dhe me objektivitet situatat. S'mund të merresh me interpretime e me retorik, por vetëm me fakte edhe rezultate. Dhe si pas meje, analiza e fakteve dhe rezultateve të çonë vetëm në një vënd, dhe ajo është Partia Socialista. Jo sepse Partia Socialiste nuk ka të sharë, as pak, po pe vetëm këtë mund të gjesh jo pak arsye për të rrudhur buzët dhe për të thënë plot gjëra që nuk shkojnë. Kush më mirë e kush më shumë, kush më mirë e kush më shumë, kush më pak e kush më keq, të gjithë të tjerët i thonë gjërat që nuk shkojnë. Mirë po, ana tjetër që për mua ka dhe më shumë rëndësi është kush i bën gjërat. Tek e fundit unë nuk erdha këtu pa kushte. Kushti im është një dhe më duket i thjesht. Gjërat që thuan dhe që socialistët, e sidomos Edi Rama, i thonë më bukur se të tjerët, jo vetëm duhet të bëhen, por kur nuk bëhen, duhet të pyetet pse nuk bëhen. Partia Socialiste është e vetmja parti në Shqipëri që përpiqet seriozisht t'i bëj ato që thot. Mbase nuk i bën të gjitha çfarë thot, po bën pa diskutim shumë nga ato që thot. Dhe asnjë nuk diskutohet që ndryshe nga partitë e tjera, Partia Socialiste nuk bën keq. Nuk vret, nuk armiqson, nuk shkatron, nuk kërcënon dhe për më tepër nuk fle gjumë. Asnjë parti tjetër nuk të bën dot krenar për Shqipërinë. Dhe asnjë parti tjetër nuk e bën dot këtë vend më të jetueshëm se sa Partia Socialiste. Edhe kjo nuk është parull kongresi, por është eksperjenca ime personale. Ju thash që në familjen time punon vetëm babi. Ka pak kohë që kontriboj edhe unë. Por për pjesën më të madhe të jetësime ka punuar vetëm babi dhe situata ekonomike e familjes time nuk ka qenë lehtë. Nuk ka qenë fare lehtë kjo kohë. Por sot është më e lehtë sepse babai im paguhet më shumë. Edhe jo sepse ka ndryshuar punën, por sepse qeveria e Partisë Socialiste ka rritur rrogat. Dhe bashk edhe me kontributin tim në familje, familja ime jeton edhe më mirë. Por, së është vetëm rritja e rrogave. Unë jetoj në rrugën e Kosovarve, dhe 10 vjet më parë, rruga e Kosovarve ishte thjesht fusha e Kosovarve, sepse rrugë nuk ishte. Ishte një territor me gropa, pluhur dhe fera, ku në mes të së cilës ishte ngritur një kamp me të pastre, ku burra, gra e fëmijë jetonin me spirgjeve, me plera e kanaçe në kushtet të tmerrshme. Askush në atë kohë nuk donte të jetonte në rrugën e Kosovarve.
sepse askush në atë kohë nuk mund të imaginon të do të që rruga e Kosovarve do të merte pak vite që të transformoj në atë që ajo është sot. Po ja ku jemi, historia e rrugës ku unë jetoj, është historia e qindra rrugëve, lagjeve, e sheshëve në Tiranë e kudo në gjithë Shqipërinë. Këto nuk ranë nga qelli, asë nuk i soli koha si që thonë disa. Ky ndryshim si nata me ditën ka emra, ka njerës që janë votuar, ka qytetar, ka kompani e njësi biznesi, ka punonjës që paguajnë taksa për të gjitha këto. Dhe të gjitha këto unë i lidh me dy emra të përveçëm, Partia Socialiste dhe Edi Rama. Jam shumë e vogël të kem jetuar Tiranën e kioskave dhe lanës me ndërtime pa leje, me rrugë pa rrugë edhe male me plera. Që kur ishe në YouTube duken si pami nga Afganistani. Por, këtë historinë e transformimit të 10 viteve të fundit këtë po, e kam jetuar, e kam parë me sytë dhe kam dëgjuar me veshët e mi, dhe kam parë edhe kush punon e ndërton, edhe kush shan e shkatron. Prandaj jam sot këtu dhe s'mund t'jem askund tjetër, përderisa dua të angazhohem me politikën. Dhe shpresoj shumë që sa më shumë bashkëmoshatar të mit të angazhohen. Jo thjesht të ankohen. Ankesat patjetër duhen bërë dhe duhen dëgjuar, por që cilët ndryshimi duhet punuar. Unë nuk kam votuar asnjëherë. Nuk kam dyshim që votën time të parë e meriton Partia Socialiste, e jo për atë që ka bërë, por për atë që ajo mund të bëjë. Për atë që o e bën Partia Socialiste, o ta harrojmë se e bën dot në një parti tjetër, e vjetër apo e re, sepse ka vetëm një parti që është edhe e vjetër si gjyshja ime, edhe e re si unë. I dashur Zoti Kryeministër, dhe më lejoni të drejtohem kështu, e jo si një kryetar partije, sepse unë ende nuk jam antare e partisë suaj. Ju lutem, bëni çmos që gjyshja ime në pension e shumë të tjerë që janë në pension më të ulët, që kanë pensione dhe marrin pensione më të ulët, të mos ndjehen të harruar, sidomos tani që rrogat e të gjithëve janë rritur, sa deri dje nuk mendohej. E di që rritja e pensioneve është gjëja më e vështirë, por pensionistët ju duan e ju respektojnë si udhëheqësin e sfidave të vështira. Kur ju thatë që do ta çojmë pagën minimale 900 euro, në shtëpinë time vetëm gjyshja e besoi që kjo do të ndodhte. Tha, po e tha Edi Rama, kjo gjë do të bëhet, dhe ajo u bë. Bëni çmos që pensionistët dhe bëni çmos që vajzat e djemtë si unë që s'kan mik në pushtet, s'kan krushqira me influencë, s'kan bizese në familje, ta kenë Partinë Socialiste mikun e sigurt, për lirinë që meritojnë, për të drejtat që u takojnë dhe për të mos u penguar, shpërfillur, apo thyer nga zullumqar me pushtet, të cilët nuk kanë asnjë respekt për dijet dhe meritat e njerëzve pa miq. Bëni çmos Zoti Kryeministër, që si që janë ngritët kokën shqiptarëve në Athinë, Itali, e kudo, duke ja hequr Shqipërisë baltën nga fytyra, edhe duke u bërë zëri i krenarisë të gjithë shqiptarëve, kur doherë flisni me të huajt, të angrini kokën edhe çdo njeriu këtu në Shqipëri, duke e bërë Partinë Socialiste zërin e drejtësisë dhe meritës të gjithë secilit. Unë jam me ju, por me kushte, Zoti Kryeministër, dhe uroj që ju të jeni pa kushte me